Besart, lutem, më lejoj që të ftoj gjithashtu në bisedë edhe zotin Leonard Karaj. Avokat Karaj, përshëndes. Me dy njerëz ligjit. Përshëndetje. E njëjta pyetje edhe për ty, avokat Karaj. Si duhet ta kuptojmë këtë refuzim të institucioneve të pavarura të drejtësisë kundrejt ftesës së Komisionit Xhafaj? Tani ashtu si ku ndodhët dhe Besari, duket sikur ka një dorë tjetër për te atyre që po rrotullon gjithë këtë mekanizëm. Po unë po duhet ta bëj çik konspirative historinë. Ndoshta duhet parë edhe një raport me qeverisjen. Pse mos mendojmë domethënë që është pas gjithë kësaj historie është vetë qeverisja, vetë Zoti Rama, i cili kërkon në një mënyrë apo në një tjetër të lëshojë në publik tezën domethënë që unë ja nuk jam unë ai, nuk është qeveria ime ajo që le të themi e kontrollon sistemin e drejtësisë për më tepër spakun, sepse urdhëroi ja ku është le të themi prova e së vërtetës që tregon hapur se unë nuk po kontrolloj po reformën drejtësi, po unë po mundohem domethënë që të rregulloj shumë çka në reformën drejtësi. Pra, është dhe ky un kam përshtypjen që është dhe një si tip avokat kurti apo karrek që do të lëshoj, do të lëshoj majoranca opozitës si për ta thirrë në këtë lloj komisioni. Po nëse do të qëndrojmë kësaj teze, ajo që do të prodhojë ky komision në një farë mënyrë mund të cënoj të gjitha këto organe që refuzuan sot. Çfarë ndodh më pas? Shiko, ka një gjë që duhet ta kuptojmë. Me thënë drejtën, domethënë që reforma e drejtësisë nuk ka përfunduar akoma dhe që aty ka diçka për të rregulluar, kjo është pak po e sigurt. Po, për këtë arsye. Për këtë arsye do të ngrihet edhe ky komision, paktën më aq është sa është nga majorancë. Tani të kemi të një rast shumë konkret, shumë gjë të vogël fare, por shumë të rëndësishme. Po? Dakord, domethënë që të gjitha institucionet kontrollojnë njëra tjetrën, po spaku kush e kontrollon? Asnjë. Dhe në ndërkohë, dhe në ndërkohë, SPAKU kontrollon dhe gjykatën e lartë, gjykatën GKK-on, sepse SPAKU në vetvete ka një strukturë, një komision, i cili komision figure quhet ai, i cili është i përbërë nga dy prokurorë të SPAKU-t dhe nga një gjyqtar i GKK-s, i cili ka të drejtë, domethënë, të jap mendim në lidhje me figurën e gjyqtarëve. E mora vesh, avokat, po nëse do të qëndrojmë kësaj logjike, ky komision po thoni do të kontrolloj SPAKU-n? Ky komision mund të kontrolloj SPAKU-n dhe gjithçka për te SPAKU. Po ama ka një gjë, është komision, avokat Karaj, e ka shtrirjen edhe jetgjatësinë e kuvizuar apo jo, nuk bëhet fjalë për një institucion. Po edhe nëse do të kemi një institucion që kontrollon SPAKU-n, po këtë institucion kush e kontrollon? Pra si a gjejm fundin? Ilir, të qenurit, mos qenurit aty në studio, do më thëmë më penalizon sot, me thëmë drejtë kështu që po të lejoj, do më thëmë që të më nga cëmë sa të duash. Ftesën e kishe për studio, ndjes nëse të kam dërprerë, po në dobi të argumentit. Ok, nuk kam e kërë, e kam fjallën këtu, Ilir, unë nuk jam partizani kësa idezë, do më thëmë që të pritët gjithë shka, do më thëmë e bardhë dhe zes. Ajo që unë po themë është, shumë mirë që nuk këto institucione nuk kanë pranuar që të shkojnë te ky komision i Xhafa. Dyshoj fort domethënë që këto komisione a janë aq të pavarura dhe aq me integritet sa të thonë jo vetë. Unë e dyshoj kategorikisht një gjë të tillë. Madje shkova për te sa të thash domethënë që kjo unë e shikoj si një lojë të Ramës. Për te kësaja, po? Reforma drejtësi vërtet ka nevojë për disa rregullime të cilat janë shumë të rëndësishme. Ne vërtet e dimë domethënë që këto janë komision, domethënë gjykatat posaçme dhe në një mënyrë, në një kohë të caktuar këtu do të vi fundi, edhe GKK-s dhe SPAKU-t. Akoma më te edhe organeve të vettingut, në momentin kur mbaron vettingu, çfarë do bëhet me organet që merren me vettingun? Se s'ka më çat vetosh aty. Çfarë do bëhet? Pra që aty ka për të rregulluar diçka ka, por problemi që ndron këtu, që majoranca në pushtet ka treguar me qindra herë që nuk ka synimin e qartë për të rregulluar reformën e drejtësi. Bensi për ta kapur atë me qëllim sepse ka parë që ata 110, 120, 130, se nuk di më numrin se sa ka shkuar. I atyre nga zëvendës kryeministra, ministra e drejtor të uli sa do pak stekën ky SPAKU dhe ky GKK-ja në raport me hetimet që ata kanë bërë. Pra, një lloj frike ka te majoranca. Pra, ndaj kërkon me çdo kush që të kap dhe SPAKU-n dhe GKK-on edhe gjithçka tjetër përveç kësaj. Avokat, duhet ishin pjesë me specialistë të gjithë këto institucione që kanë refuzuar në gjykimin tënd? Duhet? A duhet të ishin pjesë? Po.
Logjikisht po, në rang teknik duhet të ishin pjesë nëse do ishte një komision me të vërtetë ad hoc i cili do të kishte gjithë përfshirje, qytetit evropian, edhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe sidomos të opozitës. Po, asistenca e ndërkombëtarëve nuk është garanci? Shiko, ndërkombëtarët nëse rikin, shikojnë hallet e tyre, asistenca më e rëndësishme është i qenurit aty të teknikëve shqiptarë të cilët e din fort mirë se çfarë i mungon në reformës drejtësinë në Republikën e Shqipërisë. Ne shikojmë gjithkohës, unë besoj që jemi përditë në gjykata, e kuptojmë fare mirë se çfarë prodhoi kjo reformë drejtësi. Se ju vetë si media shikoni spakun që kërkon. Ne vetë shikojmë atë që ndodh çdo ditë. Jo, kemi diskutuar edhe bashkë, vonesa te zgjatjet proceseve kemi diskutuar. Çiko të mos flasim, ojli, mos flasim me postulate kot, jo drejtësia e vonuar, drejtësia e mohuar. O zotri, njerëzit po vdesin nga kjo. Kam pat një gjyq sot, më dëgjoj me kujdes. Kam pat një gjyq sot që e bia ka çuar në gjykatë sërish ISSH-n, sepse ja ti kërkonte ISSH-s pjesën e pensionit që nuk ja kishin dhënë, nuk ja kishin njohur disa vite dhe nuk arriti të përfundoj gjyqin, vdiq akoma pa përfunduar gjyqin në gjykatë administrative dhe është detyruar e bia të marrë dëshmi trashëgimie dhe të shkojë të kërkojë për t'iatin ato pjesë e pensionit. Sigurisht janë lek shumë, domethënë janë të papërfillshme në raport me gjën, por ajo e bën edhe për moral. Po. E kuptoni që ku ka bën, nuk arrin dot robi të përfundoj gjykimin gjyqësor se ikën nga kjo jetë. Karaj, të lutem edhe një pyetje që ta mbyllim këtë temë, edhe të vijojmë më tej. Ka gjasa që ky refuzim i institucioneve të çojë në moshapjen, në mosvillimin e komisionit posaçëm Xhafaj? Unë uroj që komisioni Xhafaj të ashtu si flindi të vdes, më thoj za. Që të mos se ekzistoj fare, sepse për mendimin tim që në kryeterës për mënyrën se si lindi cung, dhe nuk do duhet. Në qëse do duhet bëjnë komision, një komision do të ketë të faze një gjithë përfshirje totale dhe një sinceritet në raport me atë që farë duhet të rregullojnë në reformën e drejtësi. Jo të kapin në reformën e drejtësi, por të rregullojnë atë që ka është nevojshme aty.